Nuk jam kundër ndërhyrjeve, nuk jam kundër as fillerave, as botoksave. Jam vetëm kundër në momentin kur i shoh vajzat e reja, aq të bukura që janë, aq fine, me shumë finesë, dhe bajnë ndërhyrja. Të egzageruara. Buzët, po, apo i fryn mollzat. Këto nuk jam dakord me to, por kjo është ndorën e gjithkujt dhe unë për vete nuk e kam ba asnjëherë dhe nuk e kam plan me bu për momentin. Kurse sa i përket Photoshopit, gjithmonë kur kemi shku të fotografët profesionist, na kam bu një farë lloj Photoshopi dhe na i kemi pagu për qatë punë. Tani teknologjia është avancu, deri në atë pikë, sa që pi bojmë vetë me telefonat tonë. Dhe nuk ka kur gjithë të keqe mirë, po pa e humbë konstruktin e formës të ftyrës tonë.